dëgjojë këtë thënie të Ibn I Ibn në në tefsirin një prej ku Allahu xhallahu ala flet për sahabët dhe se Allahu i ka fal ata në kthimin e tyre prej për betejën e Tebukut, edhe ti e di që betejën e Tebukut është betejë e fundit e madhe e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, se mbas asaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdes për para uh, cilës betejë uh, kur e dërgon Usame ibn Zeidi radhiyallahu ta'ala anhu ndron jet. Betejë e Tebukit është mos themi e fundit, prej betejave të fundit të mbaja, në të cilat merr pjesë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Tash kthehen muslimanët nga kjo betej. Atje kanë qëndruar sa më kujtohet në shtagabim jam, po sa e di unë në 21 ose 22 net bujti në betejën e Tebukut pa ndonjë takim me armikun në mënyrë direkte. Megjithatë Allahu ka qujt fitore. Dhe tash muslimanët kthehen nga ky jihad, në rrugt Allahu te barekote ala kthehen në Medinë dhe Allahu i lajmëron pejgamberin Allahu sallallahu alaihi dhe sahabet që Allahu ju ka fal. Dhe është i kënaqur me ta. Mir po ka përmend dy falje Allahu te barekote ala. Falja e parë thot Allahu i ka fal. Thum me tab Allahu dhe pastaj Allahu i fali. Thot Ibn Kaimi Allah. Allahu ka përmend dy falje. E para është falja që Allahu te barekote ala e ka shkruar për robin e tij në moment që ty Allahu ta ka mundsu me u fal dije se Allahu të ka përzgjedh. Ësht përzgjedhje prej Allahut, i ban ka imi e qun uh, teubetu tewfik, të teufik, ose teufiku ila të teube. Rruga të cilën ta ka hapë Allahu drejt teubes. E din sa njeri ju do të pendohet, po s'ka mundësi me u pendohet. E shef dekjen me syjë, dhe s'ka mundësi i thot la ilaha illallah. E shet keqen me sy dhe s'ka mundësi i thot la ilaha illallah. E di kush do me thonë, që ri rahat, nuk është shumë i nuk ka shumë problem, me gjithat Allah, i a mundëson të pendohet në atë ditë, dhe pendohet e ka Allah sinqerisht. Dije se në moment që Allahu ja ka mundësu ati të uben, do me thonë, Allahu e ka marat dhe i ka thonë, o robim, ti je zgjedhurve. Përgjithu të cilve Allahu ju ka mundsu pendimin. Jo të gjdo kujt i mundsohet kjo. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, që njeri ju kur të ndjenë pishman lëk për një gjina, duhet të thotë elham për këtë pishman lëk. Unë shka jam më i mirë sa i tjetri, shka është e tjetri më i mirë sa i tjetri, Allahu ty ka përzjetë që ka mundsu me u pendu. Loj dy ti te u besot i bën ka imi, thumë me të dhe Allah, e më pas Allahu a fali atyne, shka u fali? Ata vetë se u pendun, do me thonë më pas Allahu u a pranoj pendimin. Dhe kjo është hapi i dytë, thot i ban kaimi, po që se Allahu ta ka mundësu me u pendu. Ater të rlypë prej Zotit tëndë, o Allah pranoj e këtë pendim nga unë. E nëse Allahu e pranon edhe këtë dytën, që më përgjithsi vjenë bastë parës, që më përgjithsi se përzjedhja Allahut nuk është e kotë, Allahu ta ka mundsu me u pendu dhe ti sinqerisht je pendu, në përgjithësi vjen dhe e dyta Allahu thot thumma tab Allahu al. Ti para mendoj kët skenar. Pejgamberi i Allahut. Allahu kët ushtrie ka thut jaysh al usra. Ushtria e vështirsisë. Jan raskapit dhe janë lodh njerëzit. Nxeftin më të madh mbi 700 kilometër i kënë kanë kaluar në kohë. Kan shku 22 23 ditë, 21 ose 22 ditë. Kan qëndruar atje në bujti dhe janë kthyt frikësuar të raskapitur gjat rrugës ka pat njerëz të cilët kanë dal për iman, e dini këtë gjë? Ka pat njerëz i cili ka dal për dinit Allahu te barekotan. Al. Janë kthyin në Medinë dhe Allahu i thot, un tash ju kam thënë. Si më thon, nuk ka arritje më të madhe për njeriu se sa që Allahu me ta mundsu të pendohesh e sa që Allahu të thot pas kërkesës tënde. Për pendim ti thosh, o Allah, unë u pendova tash është që është janë dorën të ndë. Allahu thë thumë me të abë Allahu alihim. Dhe më pas Allahu qëfar? I farë.